Pas një tjetër sulmi të përgjakshëm në shkolla e cilit rënditi Shoban, amerikanët janë duke diskutuar sërish mënyrat për të garantuar sigurinë nxënësve. Mes opsioneve që janë ngritur në vazhdimin e sulmit të fundit, janë edhe propozimet për kontrollin e armëve apo dhomat e blinduara të panikut në mjediset e shkollave. Mes tyre, ka patur propozime të cilat me të vërtet kanë bërë buj. Një propozim i republikanëve ka qenë armatosja e stafit të shkollave. Policia në Nashville ka deklaruar se Edri Hale, e cila të hënën vrau 6 persona duke përfshirë edhe 3 fëmijë në një shkollë private të Krishterë në kryeqytetin e shtetit, kishte 7 armë në posedim dhe po monitorohej nga një mjek sepse kishte probleme psikologjike. Dy pushkë dhe pistoleta e përdorur nga 28 vjeçari e cila mbolli vdekjen në Covenant School, një shkollë e vogël fillore private në pjesën jugore të kryeqytetit, u blen legalisht si pjesa tjetër e arsenalit të saj të armëve. Audrey Hale, e cila kishte qenë pjesë e kësaj shkolle, u qelloi për vdekje nga policia në një periudhë relativisht të shkurtër kohore, pasi vrau 3 fëmijë, 2 vajza dhe një djalë, të moshës nga 8 deri në 9 vjeç, si dhe 3 punonjës të shkollës. Mes viktimave ishte edhe drejtori i shkollës. Po ashtu në maj, një person i armatosur hapi zjarr brenda ambienteve të shkollës, duke vrarë 19 fëmijë të vegjël, të cilët kishin festuar diplomimin, si dhe 2 mësues.